Mund të e komentojnë dhe analizojnë të gjithë aktualitetin, por për konfliktin mes mazhorancës, shërbimit informativ shtetëror dhe presidentit të Republikës, e kanë të vështirë të perceptojnë nga anon e vërteta, por thonë se institucioni drejtuar nga Avisho Ajazi Lika është njëri prej të tjerve që mazhoranca ka vënë në nësulm. Për mentor Nazarkon, ajo po ndjek model të gabuar që në fillim të qeverisjes. Raporti i shumicës me këto institucion pavarë duhet ndryshoje në pikpamje të modelit nga ato që ka patur shumica drejtuar nga Zoti Berisha disa vite më parë. Sulmet propagandistike apo sulmet që nisen nga premisat vërteta mbi të gjithë këto institucione, mbi të gjithë krerët e institucione, njëkohësisht mendoj që është një gabim, sepse tradhton apo jo këtë dëshirë apo këtë vullnet për të bashkëtuar me institucionet cilët vinë prej shumicash të tjera. Nazarko nuk mbështet ndryshim kushtetuta apo ligji si rrugë për shkarkimin e kreut të shish. Ai beson se shërbimi është më eficient me një drejtues që ka një mandat të pakufizuar, siç sipas si do të ishte edhe prokurori i përgjithshëm, nëse Rama dhe Berisha nuk do t'ja kishin kufizuar mandatin në kushtetut. Është mirë, siç është parashikuar në kushtetut, që ai të situash të ketë një valvul sigurie nga presidenti i Republikës. Por përveç pengesës ligjore dhe kushtetuese ku presidenti ka në dorë qëndrimin ose jo në detyrë të kreut të shish, faktor tjetër i rëndësishëm është ai ndërkombëtar. Ne jemi vend i NATO-s, kështu që në këtë kuptim, nëse ekziston një vullnet i tillë për ndryshim, mund të kishte kuptim nga pikpamja e rezultatit. Nëse nuk ekziston një mbështetje e tillë, atëherë çdo fushat propagandistike do ishte pa kuptim se nuk ndikon as në pikpamje elektorale. Arjan Vastjari e shenjë në një tjetër këndvështrim këtë përplasje institucionesh. Nuk ka vlerë më për të gjetur se kush është fajtori, sepse ne nuk e gjejmë dot. Ne jemi një shoqëri, ju si gazetar, që endemi në qertullin e institucioneve të cilave nuk dim se kujt i besojmë. Të paktën sipas ti, ata që janë të pafajshëm në këtë histori duhet ta faktojnë atë. Fajtorët të përgjigjen për mashtrimet e tyre në kurrizë të sigurisë kombëtare. Duhet të publikojnë, të sjarojnë pozicionet e tyre përmes dokumentave, akteve, shkresave dhe gjithçka tjetër, e cila do të qartësonte një herë mirë, do të qartësonte një herë mirë shoqërisë se kush gënjen në këtë histori. Në qoftë se nga hapja letrave vërtetohet që presidenti i Republikës ka gënjur, mazhoranca ka gjithë të drejtën të filloj procedurat kushtetuese për shkarkimin e presidentit të Republikës. Në qoftë se kryetari i shërbimit informativ shtetëror dhe ministri brendshëm kanë gënjur, kanë mashtruar opinionin publik, atëherë unë mendoj që këtu jemi në kushtet kur kemi një cënim të rënd të rendit dhe sigurisë publike dhe të dy këta zyrtar duhet i nënshtrohen ndjekjes penale. Dhe sipas Nazarkos, ai që ka mundësinë më të madhe për të dëshmuar pavarësi dhe për të hyrë në histori për shkak të kësaj është kreu i shtetit. Unë mendoj që zoti Nishani, për shkak të emrit të mirë të familjes vet, për shkak të formimit vet solid, ai ka mundësi të hyjë në histori, domethënë si president që tregon pavarësi, qoftë nga shumica që është në pushtet, po qoftë edhe nga ajo parti e cila e solli atë në kryet të shtetit.